Në gusht të muajit të kaluar, ish ministra e integrimit Klajda Gjosha solli në jetë fëmijën e dytë, vogëlushën Grace. Që prej atij momenti, duket se Klajda ka gjetur kohën e munguar për të qëndruar pranë dy vogëlushëve të saj. Edhe pse e kursyer me postime në rrjetet sociale, ish deputetja e LSI vjen sot në një intervistë të parë nga shtëpia për të treguar të mirat dhe lodhjen e detyrës së re, si mama dhe anëvis me kohë të plot gjatë këtyre ditëve pauzë nga karantina. Shkojmë në shtëpinë e Klajdës. Tak, tak, Klajda, të përshëndes, si je? Mirë, si jeni ju? Mirë, mirë, faleminderit. Kemi qënë disa herë në studio bashkë dhe ja ku jemi në të tillë komunikim tani. Është e vërtet, është një komunikim virtual, po që tani na duhet të mësohemi edhe me këtë, edhe të mënyrë komunikimi, dhe urojmë që dalim sa më shpejt, se ne jemi mësuar që të vim në studio. Po, besoj që shumë shpejt, se fakti që jemi në këto masa të reja, besoj që do të jetë edhe më komode për qënë së bashku në studio. Klajda, kur kemi komunikuar, ajo që ka më kam betur në mëndje, nga bashkëbisedimi ka qenë koha cilësore, që e theksoje për të kaluar me fëmijë, dhe në gjithë angazhimi i ditës e këto, por ama kur ishe në shpit, paktën dedikohesh fëmijëve. Tani, është rritur kjo kohë cilësore me ta? Po, është hera e parë që unë qëndroj ka gjatë në shtëpi me fëmijët. Besoj që i kam shlyer pak borx Luisit, sepse ai kur ka qenë ai vogël, kuptohet që unë kam qenë ministre në atë kohë dhe koha ime me të ka qenë jashtëzakonisht shumë e reduktuar. Uroj që t'ja kem shlyer tani, sidomos edhe për faktin që tashmë ai është më i rritur dhe kupton më shumë. Edhe të them vërtetën për Luisin, kjo kohë ka qenë si vit i ri e quaj unë. Ai nuk e kupton dot se çfarë po ndodh, domethënë vetëm që i shikon të gjithë njerëzit në shtëpi, mua Ardianin, motrën e vogël, mamaja ime ka qëndruar me mua këtë kohë edhe ka qenë shtëpia plot për të dhe duket si ditë festash, pavarësisht në realitet është totalisht ndryshe. Ndërsa me Grace-in kuptohet që është një situatë komplet tjetër, sepse unë kam qenë opozit dhe koha ka qenë pak më ndryshe, pra i kam dedikuar një kohë më cilësore vajzës time të vogël dhe ky 2 mujorësh pasaj ka qenë Klajda full time mamë. Full time mama. Si, do më dhënë, të ka lodhur, të ka mërzitur, stresuar, do në si është kërë raporti mes lodhjes dhe kënajsive të marra? Të që njerëzit mund të thonë që është shumë bukur, shumë mirë për qëndruar në shtëpi me fëmijët dhe pa tjetër janë të gjitha këto, por që është një mix ndjenja, do të quaja unë, sidomos për njerëz të cilët kanë qenë shumë aktiv në jetën e tyre, me një angazhim në punë, me orë jashtëzakonisht shumë të zgjatura, me një agjend shumë të ngjeshur dhe kuptohet që më është dashur pak kohë edhe mua të ambientohem me qëndrimin tim në shtëpi, kam kuptuar shtëpinë time më mirë, apo shtepat e shtëpis, kur e thonë, kemi zbuluar gjithë po, kuptoj që i pas ke hyrë me themeli. Po, kemi mirë po. Pastaj, sa vjen edhe zbehet ajo dëshira, kuptohet për të bërë punë shtëpie gjithë kohës. Me gjithë atë që ndrimi me fëmijët, më ka bërë mirë, më ka shqetësuar, shumë. Dhe jam marrë, Luisi është në parashkollorë, kështu që jam marrë shumë edhe me mësimet e ti, që për mua janë shumë të rëndësishme, pavarësisht se ai është fare i vogël edhe këto që temat që ato bëjnë janë të thjeshta, janë për fëmijë të moshës ti. Megjithatë jam dedikuar sado pak që dhe ai ti përkushtohet pak leximit, atë matematikës fillestare që ato bëjnë, dhe është bukur, është me të vërtet bukur. Po mirë, është një detyrë që ne ja kishim lënë shkollës edhe mësueses, por këtë radhë kemi marrë vetë për sipër. Rezultantja pozitive, është bukur, ja ku ju shohim edhe të dyve në këtë fotografi tani. Ndonjë fjali, shprehje dashurisë nga Luisi për këto momente? Mund ta bësh ndaj? Je më e mira në botë, çdo ditë. Çdo ditë e thot këtë fjali edhe kuptoj që të bënd të ndjesh jashtëzakonisht shumë mirë dhe ti e harron edhe lodhjen e ditës edhe faktin që ai ka një energji të jashtëzakonshme që është e pa mundur që kjo energji të hargjohet brënda mureve të shpis. Kështu që po të bënd jashtëzakonisht shumë të lumtur.
Po kupton tani këto diferencat që thuhet që djali është për maman, vajza për babain? Kam filluar apo është akoma e vogël vajza? Është akoma e vogël, por unë ndjej këtë ndryshim shumë të Ardianit, të mënyra se si sillet me vajzën, se si i shkëlqejnë sytë, kur dëgohet nga gjumi, mënyra se si ai komunikon me të, ja ku kam edhe Luisin të sërë. Ajde, Luis, si e? Pa. E? Mirë. Mirë, a? Qa i thua mami ti, kur bën mami këto gatimet për shëmbull për ty, qa i thua? Faleminderit. Faleminderit. Zemra kaq. Iku mirë na përshëndeti. Se çunat përshëndeti edhe janë kamaj lodra, kamaj lodrat e ti tani që po luan. Normal. Normal. Në shtëpit kush ka fëmijë besoj tani të gjithë kanë të njëjtën panoramë, kënd lërash. Lodrat nga dorë në për shtëpi, kështu që është normale. Patjetër, patjetër. Mhm. Është i angazhuar gjatë gjithë kohës me lodrat e tij. Kjo është e rëndësishme. Po thoshe që diferencën mes dy në fillim kishte shumë turp që të diste në kamera, por me sa shoh tani është angazhuar shumë dhe do që të dëgjohet me zë sa më të lartë, që të kuptohet që është edhe ai këtu. Më vjen mirë, më vjen shumë mirë. Klajda, në pesë situata tani. E para, ora më e vonë, kur je shtrirë për të fjetur që prej lindjes së vajzës. Ora më e vonë është maksimumi ora 11. Është e pa mundur të shkoj në shtratë më vonë, sepse lodhja gjatë ditës është me të vërtet shumë mamave. Kështu që më tepër nuk rezistoj do të thuaj. Është e pa mundur. Situata e dytë, arsyeja më e zakonshme e zënkave me bashkëshortin gjatë këtyre ditëve. Është e çuditshme, por nuk kemi pasur asnjë zënk gjatë këtyre ditëve. Realisht nuk më vjen asgjë në mendje sepse nuk kemi pasur asnjë situatë që të na bëjë të ndihemi keq me njëri tjetrin. Po shumë mirë, kjo tregon që janë ndarë detyrat siç duhet, më duket. Jo, unë mendoj që ka qenë një periudhë që na ka munguar. Ndoshta ndaj edhe nuk ka pasur situata të vështira me ne. Keni rigjetur njëri tjetrin. Patjetër. Personi që të ka munguar më shumë gjatë ditëve të karantinës, cili është? Babaj. Që nuk është më, prej 3 muajsh. Në shkurt, në mos gaboj, ai u nda nga jeta? Po. Të ka mbetur merak, diçka, apo ndonjë peng? Jo, nuk kam pengje, është vetëm mall. Dhe kur ti qëndron në brënda dyrëve të shpis, kuptohet që mendja të shkon më shumë, mendon shumë për të, por nga ana tjetër, edhe për faktin që ai ndodhi në një periudhë të vështirë në jetën e tij me shëndetin, nuk e di se si do të mund ta kishte përjetuar këtë situatë në këtë moment, ndaj unë thjesht uroj që ai të preti qetë aty ku është. Ashtu uroj edhe unë. Kërkesa më e çuditshme, Klajda, që të ka bërë Luisi këto ditë, cila është? Që kërkon të shkoj në hënë, sepse do të bëhet astronaut, dhe gjatë gjithë kohës ka këto kërkesat e të çuditshme, që si mund të shkoj në hënë, dhe kur mund të shkoj ai në hënë, dhe kur mund t'i blejmë në një raket në mënyrë që ai të shkoj në hënë. Dhe cilat kanë qënë përgjigjet? Përgjigjet kanë qënë që Luisi duhet të mësoj shumë, që të bëhet astronaut dhe nuk ka nevoj të blej një raket, sepse do t'ja mundsoj vetë profesioni ti më pas edhe aftësia ti nëse a i do t'a ketë për të shkuar edhe për të zbuluar hënën, se jo edhe gjithë planetet e tjera që cilat vazhdon ti të ledzoj për to me shumë kuriozitet. Ti Klajda, ke ndonjë dëshirë kështu brënda vetës se çfarë dëshiron të bëhet djali? Absolutisht, ja. Jo. Dhe nuk dua asnjëherë të jap aty ide se çfarë ai mund të bëhet, sepse u mendoj që si Luisi ashtu dhe Gresi duhet jenë të lirë të zgjedhin se çfarë duam të bëjnë me jetën e tyre,
ku ata ndjehen më mirë, ashtu si kundër se më kanë lënë edhe mua prindrit e mi. Unë gjithçka që kam sot me profesionin tim ka qenë zgjedhja ime. Njëj do të vijoj dhe me fëmijët. Dhe fundit, kryevepra jote e karantinës, cila është apo talenti i këtyre ditëve? O, pak e vështirë. Nuk di të them cili mund tjetë talenti, përveç fakti që kam zvulluar që mund tjem edhe një mësuese shumë e mirë, ndoshta. Përgjigja me shpejt, me shpesht ka qënë... Kam detur me Luisin gjatë gjithë kohës, në mënyrë që ai të ketë mundësi të kryej detyrat e tij, apo dhe mësimin online, që në udesh të përshtateshim edhe me këtë mënyrë të mësuari. Ky është një talent që nuk e dija që e kisha. Po, përgjigja më shpesht në këto ditë ka qenë gatimi, por në rastin tënd pas ka qenë... Unë këto kohë kam pasur edhe mamin tim në shtëpi dhe ajo më ka ndihmuar shumë me gatimin, është një ndihmë shumë e madhe, sidomos kur je me dy fëmijë, dhe edhe i kam shijuar shumë gatimet e saj, më kishte marrë malli. Ja një gjë tjetër e mirë nga kjo karantinë, së bashku me mamin në shtëpi, jeni rikthyer albumeve apo kujtimeve? Albumeve, videove, bisedave pa fund, për të kujtuar shumë momente të bukura kur nuk ishim në këtë karantinë. Dhe kur kishim edhe babin pranë, dhe kuptohet që janë momente edhe të vështira, por që kjo është jeta. Në fund të fundit edhe ne duhet ta pranojmë. Nga nostalgjia dhe kujtimet tek planet e së ardhmes, ke përgatitur diçka që kur të mbarojë kjo situatë do rikthehem më fuqishëm apo çfarë ke në planet e tua? Unë mendoj që e kisha më e madhe kësaj karantine është që ka hequr ëndrrën. Në kuptimin që ne nuk e dim se çfarë do të ndodhë nesër. Nuk e dim se çfarë do të bëhet me ne, sa të lirshëm do të jemi ne për të udhëtuar nesër, apo për të vijuar jetën normalisht. Dhe duke qënë se kjo periudhë ka pasur shumë pikpyetje, është e vështirë të mendosh se çfarë mund të bësh nesër. Ndoshta kjo do të jetë një pyetje për pak më vonë, kur ne të rikthehemi sa do pak normalitetit. Politika që ndronë me mua, unë vazhdoj të ushtroj të detyrë, edhe pse nga shpia, e ndjek gjatë gjithë kohës, mundohem të reagoj në përmjet rrjeteve sociale, aty ku mendoj që duhet reaguar, aty ku mendoj që gjërat duhen bërë më mirë, apo edhe nëse ka diçka që është bërë mirë, po që është vështirë të mendosh se do të nesër, dhe besoj që të ndjesi nuk e kam vetëm. E vërtet, do më në është një situatë amullie, pasigurie, paqartësie, lidhë me atë se si do tjetë qoftë edhe vetëm një muaj më pas. Por ama, një dëshirë, një, po themi, në krye të listës se çfarë do të bëni, kur të kemi më tepër mundësi lëvizje, të paktën do një premtim që i keni dhënë dhe fëmijëve, cili është? E para do doja shumë që të shkoja diku bashkë me fëmijët, një pushim me ta do të ishte shumë bukur, sepse ne tani nuk e dim se cila do tjetë edhe mundësia për të shkuar në plazh apo për të shijuar verën. Dhe kjo pranverë ka qenë me të vërtet shumë e bukur, që thënë vërtetën ka qenë me shumë diell, gjë të cilën nuk e prisja, nuk ka qenë një sot si vitet e tjera, dhe është për ta duke që ne kemi kaluar në shtëpi, kështu që pa tjetër që do të vazhdoja që ndroja me fëmijët edhe gjatë verës, edhe pse jo, diku bukur brënda Shqipëris. Por diku në breg të detit të pakten. Në breg të detit, po, e vërtet. Klajda, uroj që të ndodhë kjo sa më shpejt për të gjithë shqiptarët. Të falenderoj për këtë kohë që bashndam, se e di që të duhet të rregullohet ca gjëra në shtëpi, qoftë me vajzën, me maman, dhe të ishim në këto minuta së bashku. Unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje dhe uroj që t'jeni të gjithë mirë dhe të gjithë qytetarët shqiptarë, kudo që ata ndodhen, t'jeni mirë me shëndet edhe ta kalojnë sa më lehtë këtë karantinë. Edhe këtë kohë vështirë. Faleminderit, Klajda.
Faleminderit ju. Mirupafshim. Shkojmë në publicitet se jemi me të ftuar të tjerë pas pak.